Tiranë, që që... 5 vite tryeza diskutimi dhe një vendimi gjykatës kushtetuese nuk kanë bindur ende politiken për të miratuar kuadrin ligjor për mundësimin e votimit e migrantëve. Donë se dëshira për të mundësuar këtë të drejtë publikisht është e madhe, në letër nuk është hedhur asgjë. Në të njëjtin përfundim rezultoi edhe tryeza organizuar nga Instituti i Studimeve Politike për Votën e Diasporës, ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u kujdes të evidentonte se përgjegjësia është e kuvendit për kapjen e afateve ligjore. Kuvendi i bën plotësimin e këtyre borxhllëqeve në tetor të vitit 2024 dhe ne do duhet të përgatisim procesin e votimit nga jashtë në 6 muaj. Është e pamundur. Topi është në fushën e partive politike. Afati Celibashi do të ndryshojë nga i gjykatës kushtetuese, e cila në janarin e 2023-it i la një vit kohë për të miratuar ndryshimet ligjore. Por nëse kjo e drejtë tashmë e garantuar edhe nga gjykata kushtetuese nuk i mundësohet emigrantëve. Opozita mendon se vënë pikpyetje procesin e ardhshëm elektoral. Vendimi i gjykatës kushtetuese ama ka dhe një anëtmir. Ka vënë një pikpyetje të madhe mbi kushtetueshmërinë, pse është antikushtetuese. Jo se e tha gjykata kushtetuese, po mbeten jashtë. Mbi 40% e shtetasve shqiptar nuk janë të përfaqësuar në mënyrë efektive. Majoranca u përfaqësua në këtë tryezë me deputetin që mori nga diaspora, Lavdrim Krashi, i cili shprehu gatishmërinë për të mbyllur karrierën politike nëse realizohet vota e diasporës. Nëse unë do të arrij që në fund 4 viteve të jetë realizuar vota e diasporës, është një tik shumë i madh, një tik që mund bëj aq të gëzuar saqë të mos vazhdoj më. Politologu Afrim Krasniqi në qasjen e tij mendon se shkaktari i bllokimit të emigrantëve është koncept i ri që duhet të pranojë klasa politike, që fatin e tyre ta kenë dorë shqiptarët e larguar nga vendi për një jetë më të mirë. Edhe shumë e vështirë për bindur aktorët politik në Tiranë që fatin politik tyre ta vendosin qytetarë të cilët nuk jetojnë aktualisht Shqipëri dhe si që dini nuk janë pjesë të mitingjeve, patronazhizmeve dhe strukturës që menazhohet lehtë në Shqipëri. Që nga viti 2018 partit politike kthyen në krye të diskursit të tyre politik votën e emigrantëve, por këtë dëshirë nuk e kishin materializuar sakt në kodin zgjedhor. Pasi nenet e ligjit të miratuar në 2020 për këtë çështje, u konsideruan thjesht deklarative nga gjykata kushtetuese, e cila kërkoi amendimin e tyre.